يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد Falënderimi takon Allahut Azza wa Jall. Atë e falenderojmë prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Selavatet i dërgojna Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes e tij, shokëve të tij dhe krejt muslimanëve që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur musliman, xhamatin të nderuar, ne jemi duke folur për ato se çka na mbron neve prej një krijese të madhe, prej një krijese e të trishtueshme që Allahu Azza wa Jall e ka përgatitur për pabesimtarët, e përkohësisht e ka përgatitur edhe për disa mëkatarë, edhe nëse janë të umetit islam. E ajo është zjarmi i xhehenamit. Si të mbrohemi prej zjarmit të xhehenamit, jemi duke folur në këtë çështje. Dhe kemi përmend që pika e parë që dhe kryesorja që neve na mbron prej zjarmit të xhehenamit është fjala la ilaha illallah. Dhe e përmendëm prej kësaj krijese të madhe, krijesë që po e përmendi veç një hadith me tregu për thellësinë e tij. Vjen një hadith që sjell Imam Muslimi për Ebu Hurajrës radhiyallahu anhu që tha, ishmi një ditë prej ditëve me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam bashkë na shokët e pejgamberit në Medinë me të dhe duke qëndru me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam u ni një krism e madhe. U ndëgju një krism. Dhe pejgamberi alaihi salam i cili fliste me shpallje nga ana e Zotit. I u tha shokëve dhe të shokët e mi, a e dini se prej nga vjen, prej nga erdhi kjo krism? Tha na i tham pejgamberit që Allahu dhe pejgamberi i ti e din më smiti, se din ana i dërguar i Zotit. Vetëm se si krism Allahu na mundsoi me ndëgju. Pejgamberi alayhis salam tha, kjo ishte një kris e një guri, që ai guri tash e 70 vite, kur është rrokullis, ka fillu rrokullima e tij, aramja e tij, prej nalt të xhehenamit, prej majës së xhehenamit, deri në fund, e tash e 70 vite arriti në fundin e tij. Kjo ishte krisma e atij gurit. Pra na, e shihni se çfarë thellësie ju paramendoni ndoshta ndërtesat më të mëdha të Zotit, nëse e lëshon një guri si të rënd prej lart deri poshtë, pak qaste kini me vrej se rënd tuk. Ndërsa kaq me hes, një guri i madh, 70 vite udhtim veç për me orë në fund, e si të ruhmi prej kësaj krijese, që ajo është, nuk është për ti ledhatuar njerëzit dhe krijesat, por ajo është për ti dënuar. Allahu na ruaj prej saj, ose prej zjarmit të xhehenamit. Ajo që neve na mbron, e përmendëm që është shahadeti. Por tham se, edhe ky shahadeti nëse dën që ty me të mbrojt prej zjarmit të xhehenamit, nuk duhet të jetë veç ta kesh në zemrën tënde, ti këtë shahadetin, besimin unë e kam në zemrën tënde, se e përmendum herën e kaluar, se kjo nuk funksionon, kjo nuk të vlen, por po do ka me thonë. E mos mendoni që dikush pastaj, veç pse thot unë e kam zemrën e mirë, dhe ai me këtë ka me hy në xhenetin që Allahu ka përgatitur për njerëzit e mirë. Nuk don të thot kështu. E përmendëm argumente herën e kaluar se fillimisht u do ka me thonë fjalën la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. E para kjo.
E përmendëm gjithashtu herën e kaluar se nëse dën kjo fjalë që ti e thu me të shpëtu në ditën kur të dalmi prej Allahut, para Allahut, ditën kur shfaqet dhe na rrethon zjarmi i xhehenamit, krejt mahsherin e rrethon zjarmi i xhehenamit, nëse dën me shpëtu prej zjarmi i xhehenamit, përveç me thonë, po duka edhe me ditë çka po thu, me ditë që fjala la ilaha illallah dën të thot nuk ka zot tjetër që meriton të adurohet pos Allahut azza wa jall, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe pejgamberi i Zotit. Po duka me ditë këto, duke në dy kushte që na veç i përmendum, po a ka dhe një diçka tjetër, se ju mërgjimtarët të cilët keni ardhur, Allahu ju rujt inshallah dhe këtu ditë kalane, siç është më së miri këtu, për me shku atje në mërgatën tuaj, ose atje në punët tuaja, ose me dala nej në Evropë, dikush thot, ose shumë nashta prej juve, thot ne e kemi veturën me të cilën shkojna. A mendoni që veç emri vetur jo qenë atje, apo i ka do kushte? Kushti i parë me ka vetura e rregullt, e rregulluar, ju me qenë e prishur dhe e blokuar. Pastaj me pas ato derivatet e sajna, e me pas shoferin e vete, e ai shoferi me ka me lejën e udhëtimit, këto janë do kushte që ajo vetura për mjë quq atje. E si mendoni për fjalën la ilaha illallah është kaq lehtë, edhe kje i ka do kushte. Kushti parë, tham, u dush ka me thonë. I dyti, duhesh me di se çka po thu. Po tjetri kusht. Kushti i tretë është, i thujnë el yakin, me qenë i bindur, në këtë fjalë. Nuk e thu fjalën la ilaha illallah, veç që tu kam mësuar goja jote, me nxjerr këtë fjalë. Për këtë e thua, me bindje se vërtet veç Allahu është ai që meriton më adhuru, dhe vërtet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamber, vërtet që zotnat e tjerë që njerëzit i kanë shpikur nuk janë të vërtet, nuk meritojnë më adhuru, nuk meriton më adhuru Buda, e nuk meriton më adhuru Isa, e as Uzejri, e as Lati dhe Menati që kanë qenë kohën e pejgamberi, s'meritojnë, e as cili do zot që njerëzit e shpallin, edhe që e shpikin, nuk meriton se ai nuk është zot, por meriton mu adhuru veç Allahu azza wa jall, dhe në këtë je i bindur. Nëse nuk je i bindur, ke dyshime në Allahun, a thu është Allahu apo s'është? A thu, Allahu unë po e besoj si Zot, por meriton edhe një Zot tjetër dhe ai me qenë Zot, edhe Isa meriton me qenë Zot, dhe të ngjashme atëherë vallahi fjala që ti i thu nuk të sjell dobi. Allahu azza wa jall than në Kur'an, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli thumma lam yartabu. Tha Allahu, vërtet besimtarët e vërtet janë ata, Allahu e përmendi, ta kushtëzoj Allahu ju unë. Allahu tha, besimtarë të vërtet janë ata që besojnë Allahun, pejgamberin, kjo është pjesa e shahadetit, e besojnë Allahun dhe pejgamberin, thumma lam yartabu, e pastaj s'kan pik dyshimin të. S'kan pik dyshimi, nëse e shev në zemrën tonë dhe që ki një pik dyshimi për ekzistencën e Allahut, për ato se Allahu meriton për më adhuru, për ato se veç Allahu është Zot që duhet më adhuru dhe s'pranohet Zot tjetër, nëse ke pik dyshimi, atëherë Allahu ta kushtëzoj për me qujt besimtar që e beson Allahun dhe pejgamberin, s'duka me pas pik dyshimi. E çka tha fundi ajetit, që mos me lexu këtë ajetin, fundi tha ulaike humus sadiqun. E qita janë ata të sinqertit, e qita janë ata të mirët, e qita janë ata që shpëtojnë, edhe qita janë që i sjell dobi fjala atyre la ilaha illallah. Këtë ajet na sqaroi henaz dhe më qartë. Se dikush mund të ka dalë ti hoq, se ti e the me kuptim, janë nxjerrë kuptimin ajetit, por edhe më qartë se jo që unë me thonë, po e ka thonë vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një hadith që e ka sjell Imam Muslimi në koleksionin e tij. Dhe ju kum thonë që kur themi Imam Muslimi, hadithi është i saktë diskutohet. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Tha pejgamberi, unë dëshmoj se nuk ka zot tjetër
që meriton të adhurohet pas Allahut Azza wa Jall. Dhe unë jam i dërguar e Allahut. Çka tha? Fundi tha, la yalqa Allah bihima abdun ghayru shakin fihima illa dakhala al-janna. E kush e takon Allahun me çito dyja çka i thash unë, tha pejgamberi alayhis salam, kush e takon Allahun me çito dyja, pa asnjë mëdyshje më të vogël, pa asnjë dyshimin më të vogël, thot shpërblimi i tij është vetë xheneti. Pra nëse don ty me të shpërbly fjala la ilaha illallah, mu të shpërbly fjala me fjala la ilaha, mu të shpërbly me xhenet, edhe mu të shpërbly ty me pengesë prej zjarmit të xhenemit, po do ka me thonë, po do ka me diçka po tu, edhe po do ka me pas besimin dhe me qenë i bindur në të. Prandaj një hadith të ngjashëm, e sjellli prapë Imam Muslimi, për Ebu Hurajrës. Ishte një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ishte me Ebu Hurajrën në një prej kopshteve të Medines. Në një prej kopshteve të Medines. Edhe i tha, Ebu Hurajrë në shuk i ti, edhe i tha, o Ebu Hurajrë, tha, ha, ja Rasulullah, paja, i ju afru Ebu Hurajra, tha, meri që tu 2 nalle, i adha 2 nallet e veta, pejgamberësëm, që mi të regu si që tonë shka po ta tham, që mi të regu pastaj, Ebu Hurajra njerëzve që i sheh pastaj, mi të regu që fjallën që po e tham se kam për i vetit. Qëri nallet e pejgamberit, ja ke njoft shukët e vetë nallet e pejgamberit, që nallet e ti, aj ma dha që të lajmë javë që njerëzve. Edhe i tha, që nallet e mija, tha po të adhon një lajmë që ja njerëzve. Edhe tha Ebu Hurajre, kush e pranan që këtë lajmin që po të adhonën e ty, kush e pranan, me një bindje të plot, tha thuj ati njeri ju se ti e banori xhenetit. E cila është ajo? Tha Ebu Hurajre, tha kush dëshmon se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet pos Allahut Azza wa Jall, dhe se Muhamedi alayhis salam është rob dhe i dërguar i tij, mustaqinan bih, është i bindur në ta, s'ka pikë dyshimi, tha kush e thot çështu, ka ndo që ta takojsh ti për të mureve të kupshtit që po delsh, ka ndo që e takon me këtë fjalën la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, pa pikë dyshimi, vetëm se thuj ti je banori xhenetit. Vetëm se thuj ti je banori xhenetit. Apo e vreni se për me të shpëtu fjala jote, që ti e thu la ilaha illallah, dush ka me thonë, me di çka po thu, edhe me koni bindur në atë çka ti e thu, nëse dëm fjala la ilaha illallah, me të shpëtu prej zjarmit të xhenemit, prej kësaj krijese të madhe. Mendova që sot kanë më folën më shumë, po pelona me çikaq, këtë e vazhdojmë herën e ardhshme. Lusmi Allahun Azza wa Jall që të na fal, na mëshiron. Lusmi Allahun Azza wa Jall që me fjalën la ilaha illallah na ban botën të dalmi për kësaj dunjaje me fjalën la ilaha illallah. Lusmi Allahun Azza wa Jall që muslimanëve ku do në botë janë, Allahu të ju ndihmon. E me njerëzit e mirë, atje në xhenetën ata kanë. Walhamdulillahi rabbil alamin.